Kur po flasim për jetën, sigurisht humbja e shikimit ti ka ndryshuar pikpamjet për jetën. Si e sheh sot jetën ti? Po, më ka ndryshu shumë. Fatmirësisht unë jetën sot e shikoj edhe e du edhe më shumë. Sepse kam qenë njëri që më ka sfidu, më ka ditë më mbo copa, më ka detyru të jetoj një kohë me dhimbjen, dhe ajo vetë ma largoj dhimbjen, duke mi habë dyrë në pra ato shtigjet e lumëtërisë dhe në fund me dashuri. Kështu që e kam kuptu që jeta nuk është e bukur të jetë vetëm një loj apo gjithmonë e njëjtë. Por me qenë një njëri i cili e vlerëson jetën deri aty sa është shkru të jetosh, duhesh sfidohesh, qoftë me të mira, qoftë me të këqija. E unë mundona që në çdo moment, në çdo qast, gjitha ëndrat e mia të mundohem t'i bëj realitet, ku një prej ëndrave të mia është edhe dita e sotshme që unë jam përballë teje në misionin libër. Oh, mos ma thuaj këtë. Kjo është. Faleminderit shumë. Kjo është dhe po ndjehem shumë e lumtur.